Настанот се одржа во Националната филхармонија, каде беше промовиран Централниот изборен штаб. Шеф на штабот за локалните избори е пратеникот Аднан Азизи, но тој се соочи со потешкотии при говорот на македонски јазик. Ајде на македонски? Лета фото. Не сакате, пошто и денеска Слабо може на Па добро, може Venera, да не ec për преведе. ktheje këtë pjesën. Ајде бе се регулираме. Ајде. Ајде. Ќе имате после, ќе имате. Имења на конкретни кандидати за градоначалници за сега нема, но Азизи најави дека сите потенцијални кандидати ќе бидат предмет на анкети и мерење на терен. Do të ketë matje, do të ketë sondazhe, do të ketë edhe matje direkt në teren, se cili propozim do të jetë më i kapshëm për Muhallën, për fshatin, për qytetin, de facto për komunën ku do të garoj. Во салата по видеопрезентацијата на дел од досегашните постигнувања на владата, лидерите на коалицијата го истакнаа единството како клучен елемент. Имаше и критики кон политичките опоненти и кон оние кои некогаш беа дел од коалицијата. Politika e terit u mundua të na përçaj e dobësoj, por ndodhi e kundërta. Agentët e tyre u larguan, e Vleni mbeti i bashkuar dhe i pastër, sepse Vlen si projekt politik nuk është ndërtuar mbi individ, por mbi ide. Ne sonte jemi këtu të pohojmë se Vleni është më i fortë se dje. Plani i atyre të listave zeza tashmë ka dështuar. Nga një thirrje për ndryshim, ajo është shndruar në një lëvizje që rritet për ditë me njerëz të zakonshëm, por me zemër të madhe. Во име на Алијанса за албанците говореше Арбен Фетај, иако председателот на оваа фракција Арбен Таравари со дел од својата структура веќе не е дел од коалицијата. Според Фетај, она што се случи со Таравари немало врска со вреди, ниту со работата на владата, туку како што рече било дел од сценариото зготвено во куните на ДУИ. Nga këtu, i drejtohem çdo aktivistit Vlenit, por mbi gjitha çdo anëtarit sinqert të ndershëm të Aleancës për Shqiptarët. Vlen është shtëpia jonë, Vlen është shtëpia juaj. Një shtëpi ku vlen vetëm një gjë, shërbimi ndaj qytetarit. Иако Вреди се уште официјално не е регистрирана како партија, ниту има председател, лидерот на Алтернатива Зекирија Ибрахими уверува дека Вреди функционира како единствен политички субјект и дека имињата на поединци се помалку важни од самиот субјект.